Shkolla profesionale në Shirok të Suarekës nuk po gjen rehatime drejtor, pavarësisht disa përzgjedhjeve. Tani është hapur konkursi për herë të tretë për drejtor të kësaj shkolle, pasi që inspektorati në dy zgjedhjet e para kishte gjetur shkelje të ligjit dhe udhëzimeve administrative. Specifikisht, ishin zgjedhur drejtor që sipas inspektoratit nuk i plotësonin kushtet e konkursit. Herën e parë ishte zgjedhur si drejtori shkollës profesionale Bagjanaku drejtori të arsimit Reshit Makica, të cilin inspektorati e kishte anuluar me arsyetimin se nuk plotësonte asnjë kusht sipas konkursit. Për këtë kishte shkruar dhe kallzo.com në korrik të vitit të kaluar. Në tetor 2014, duke zbatuar rekomandimin e inspektoratit, drejtoria e arsimit anuloi konkursin e parë dhe hapi konkursin e dytë për drejtor të kësaj shkolle. Por edhe konkursi i dytë u anulua, por sipas inspektoratit, zgjedhja e Ra Morinës në pozitën e drejtorit të shkollës profesionale ishte bërë në kundërshtim me ligjet në fuqi, pasi nuk ishte respektuar pika 5 e nenit 35 të ligjit të arsimit parauniversitar. Sipas inspektoratit, në këtë rast nuk e ka plotësuar asnjërin pikë kandidati zgjedhur për drejtor, si edhe kërkon të respektohet pika 2 e nenit 3 të udhëzimit administrativ numër 08/2014. Të kenë të përfunduar me sukses një program të akredituar të kualifikimit profesional për udhëheqje, administrim ose menaxhim, thuhet në rregullore, ku në këtë rast kandidati nuk i ka pasur të përfunduara. Drejtori i arsimit në komunën e Suharekës, Sherif Berisha, e pranon që kandidati nuk e kishte trajnimin për udhëheqje arsimore, por thot se i njëti është duke vazhduar tani këtë trajnim dhe se kandidati tani i ka plotësuar kushtet, por kanë zbatuar rekomandimin e inspektoratit. Udhëzimi i inspektoratit ishte lëshuar me 26 shkurt të vitit 2015, ndërsa është zbatuar nga drejtoria e arsimit vetëm tani në muajin tetor. Opozita në komunën e Suharekës thot se komuna për të sistemuar njerëzit e tyre nuk e respekton ligjin. Edhe kjo më tregon që me çdo kusht pushteti komunal po tenton të mbaj postet kryesore të shkolla për vete dhe të punsoj militant të ti. Zana Zyba nga vetëvendosje tha për kallzo.com se ka gjasa që të punsojnë të njëjtit persona. Por ne dyshojmë prapë që do të zgjidhet një drejtor i njëjtë si kurse drejtorët e kaluam, për arsye se këta po i punsojnë drejtor ata njerëz të afërm që janë me pushtetin dhe mandej po shkon kjo puna e drejtorëve duke ndryruar, cilët asnjëri nuk po i plotësojnë kushtet për të qenë drejtor. Por drejtori i arsimit Sherif Berisha, duke kundërshtuar akuzat e opozitës, tha se do ja lërë të ardhmës të vërtetën e kësaj çështjeje. Opozita është e ka për obligimin special të zëna, por nuk është e vërtetë spajtohu me këto një aspok. Ne kemi zënë njëri i cili është shumë profesionalist, i cili e njeh Atlami, edhe besoj që koha ka më vërtetuar këto se është personi më i qëllum. Kallzo.com kontaktoi edhe Ra Morinën, i cili për momentin është duke ushtruar ende pozitën e drejtorit të kësaj shkolle. Ai tha se zgjedhja e tij është anuluar për shkak se nuk e ka pasur trajnimin për mësimdhënës, që tani është duke e përfunduar.